Ore, jo se njëni si partia të më lëshë. Duro pak, që probleme këtë? Ti se njësë institucion. Ne jemi një parti, mo. Ti se njësë. Ti eshe me dy kratë. Ore, ti se njësë si kretarë. Ore, ose si kretarë se njofë. Po, po. Ose si trazovaq e njofë. Po, po, staj. Trazovaq brënda partij se njofë. Ore, unë një atë tjetë si trazovaq. Trazovaq brënda dhëni dhe njofë. Dhe jam i shësuar për këtë gjë. Unë të tjetë si trazovaq. Ore, unë për këtë gjë njofë. Që nëzja kandidat kotë. Ore, në regull, ti atë dhe ta gjithë ka gjukata ka... Ore, për ty është aji, për mua është Sali Berisha. Për ty është Engeleta Liberi. Dakord, më rëbë. Po pra, kjo është mua beti. Dakord, më unë, po më përshetëso ka shumë e përtejshë arbu. Qa fiton politikisht? Kur ti do të rëzohet Sali Berisha? Kur e është 32 vjetë kontë butë rëzohet, zotëri. Pse shetëso është ka shumë? Po ti pse shetëso është e kandidata? Për qa? Po ti pse shetëso është e kandidata e tjetëri? Kush? Kur ta ka drejtuar 12-13 vjet në një segment, një rajon aty se ky thon trozor. Ku të heq votën? Ku të rrezon më ku ka rrezuar ky? Ka bërë namin ky trozor. Te heq votën ai, ku ka rrezuar? Ku ka rrezuar? Me protesta asis ka rrezuar.